Vitamina e diellit është më e njohur për mbështetjen e shëndetit të kockave, por studime tregojnë një lidhje midis depresionit dhe mungesës së vitaminës D. Por kjo nuk do të thotë se mos marrja e vitaminës D shkakton depresion ose se marrja e një suplementi mund ta kurojë gjendjen. Kushtet e shëndetit mendor dhe fizik janë individuale dhe çdo marrëdhënie midis një vitamine të vetme dhe shëndetit mendor është më shumë komplekse. Ka ende shumë për të kuptuar në lidhje me efektet e vitaminës D që lidhen me gjendjen shpirtërore. Ja çfarë duhet të dini. Vitamina D është e lidhur me shumë funksione thelbësore shëndetësore. Për shembull, ndihmon në absorbimin e kalciumit duke kontribuar në shëndetin e kockave. Gjithashtu luan një rol në sistemin imunitar dhe aktivitetin e qelizave të trurit. Çelësi është të merrni sasinë e duhur të kësaj vitamine, sepse një sasi e madhe e saj mund të çojë me gur në veshka, ulje të oreksit dhe dobësi. Ndërsa nivelet e ulta të vitaminës D mund të çojnë në dhimbje kockash dhe dobësi të muskujve. Vitamina D është e rëndësishme për trurin dhe ka gjithashtu disa studime të mëdha që tregojnë një lidhje midis niveleve të ulta të vitaminës D dhe rrezikut të depresionit. Sipas një rishikimi të literaturës në vitin 2017 në neuropsikiatri. Një studim për shembull pa nivelet e vitaminës D tek njerëzit e shtruar në spital për një episod depresiv. Njerëzit me mungesë të vitaminës D u zbuluan se kishin më shumë simptoma depresive se sa ata me nivele të pamjaftueshme të vitaminës D, vetëm sipas rezultateve të PLOS ONE në shtator 2015. Një provë klinike me më shumë se 18,000 të rritur të moshuar zbuloi se marrja e suplementeve të vitaminës D nuk e parandalon depresionin më shumë se sa një placebo.